Përshëndetje miqtë të dashur të Picikatos. Sërish së bashku në kohën e njëjtë. Fillimisht dua t'ua uroj fillimin e stinës së dimrit. Le të jetë një dimër i shkurt, pa mjegulla dhe me shumë buak. Ju dëshiroj ngrohtësi në shpirtin dhe në shtëpitë tuaja. Ndërsa në vazhdim ju ftoj të qëndroni me ne për të parë se çfarë kemi përgatitur për sot. Qëndroni me ne. Materiali parë për këtë javë ka të bëjë me grupin legendar Telex dhe dokumentarin e tyre për 35 vjetorin e ekzistimit të tyre. Flora ishte atje dhe do të na zbulon më shumë detaje, ndërsa unë ju ftoj ta shohim së bashku. Moskopia me atë hipik, se ti shpirë, ta gjenë ma me një shë ikë. Me këtë përshëndetje modeste, një mbrëma shkupi, Telexa do të shënojë në rikthimin e tyre me rastin e 30 vjetorit të veprimtarisë së tyre. Këtë të premte më datë 19:00 në qendrën informative kulturore, sala 19:19, ora 19:19, mblodhe në një vend gjithë ardhashësit, ndërsa iniciatorët kryesor ishin antarët e grupit legendar nga Shkupi, Telex, ata të cilët prezantuan në 50 minuta një dokumentar për karjerën e tyre shumë të suksesshme e që është zhvilluar ndër vite. Me shumë dashuri përcollën vargjet e këngëve dhe hiteve më të mëdha të grupit Telex, me të cilin gjithë ne jemi rritur, gëzuar e dashuruar. Moskopia me atë hipik, se ti shpirë, ta gjenë ma me një shë ikë. Moskopia me atë hipik, se ti shpirë, ta gjenë ma me një shë ikë. Ata ishin idhujt e gjitha gjeneratave, krijuesit e rokut shqiptar në të gjitha trojet tona. Vokali i arzakonshëm i Saad Jakupit, i cilin gjason më së shumti me vokalin e të madhit Stevie Wonder, bëri që Telex të jetë grupi më i suksesshëm funky rock në të gjithë Shqiptarinë. Çdo fjalë e këtij dokumentari ishte më së e vërtetë dhe me vlerë. Pasi ndoqëm një retrospektiv të viteve të arta të Telexave, antarët e grupit ndan mirënjohje për gjitha ata të cilët kanë kontribuar dhe kanë mbështetur ata. Ndërsa, ne vendosëm të intervistojmë disa nga personat të cilët ishin atje duke marrë shkurtimisht opinionin e tyre në lidhje me këtë dokumentar dhe përgjigjet e tyre ishin këto. Këngët e para, fjalët e para të themi të rokut shqiptar, këngët i kanë qëtin e qesin ethe, e qëtashë, si shofi uroj suksese, motre eme cilë është, do me tha në gjendje pak më të rëndë, se mi shëndetësore, ju përcjeli një busqeshje, edhe kam do me tha në dokumentar që do t'ja dhuroj, do të gëzohet shumë. Përshëndetje Flora, shpresoj që të keni ngel të kënaqër sonte nga promovimi i këti dokumentari. Unë e luajta vetëm rolin e gazetarit, sepse asaj kohë Telexat s'kishin shans t'i bëjnë ato intervista që lova rastësisht dhe realizova gjitha ato kontakte së bashku me Shpendin dhe shpresoj t'ju këtë pëlqim. Këtë dokumentar është një dokumentar solid, të themi modest, me disa qasje, se nuk edhe kemi pas qasje në arkiva, video arkiva të televizionëve tjera, mirë po ajo arkivi mëj madhë që ka qenë, radio televizionit Prishtinës, për fatë kesh që ndoshta dhe dëgjuat nga njëri prej pjesëmarrësve në këtë dokumentar, se shumica e video materialeve ka qenë shkatruar viteve të 90-ta nga forcat speciale serbe në atë kohë, jo vetëm Telexit, por të shumë artistëve tanë, kështu që edhe ne ishim pak të hendikepuar gjatë krimit të këti dokumentari. Mirë po, falë dashëmirëve, miqve tanë që sa do këdo dikush ka ruajt në arkivin e ti privat incizime tona, materiale tona, ne ja që arritëm që... I falëndirit së pari juve, dhe me thanë gjithat të vlerësimet që ne kemi bërë dhe mirë njohet, janë për ata personat, kemi mënduar mjaftë, këtë gjatë, kemi mënduar se kujtë duhet të dedikohen ato mirë njohet, dhe unë besoj që ka lutë shumë mirë, ishte një mbramje me të vërtet me misë që bisedova, ishte një mbramje mjaftë emocionuse i këthi. Gjitha ndashësit në një vend.
Po, edhe i këthim diqish mbrapa shumë vite, dhe me vetë faktin, dhe më na ja pasmi arrit qëllimit. Sa i përket organizimit, mbramis, unë jam plotësisht i kënaqëm dhe jam i stër kënaqëm, nga e patë edhe ju, sala ishte stër mbushur, ishin do emra eminent, për të cilët kam vetëm fjalë miradhje. Telex dhe këngët e tyre do të jetojnë gjithmonë me ne.